Voto numrin 7, sepse ne ju ofrojmë. Mbrojtjen e vlerave të luftës. Qeverisje efikase, transparente dhe pa korrupsion. Arsimim cilësor dhe punësim. Mundësi që dhe femra të vendos dhe të qeveris. Siguri sociale dhe kujdes. Atë që e premtojmë edhe e realizojmë. Ne bëjmë ndryshime të vendos. Voto numrin 7.